Se kapa dot, më vdekshin rëp. Për kokë familje se kapa dot. Më shkau mër janë qifsha rëp. Edhe herë, edhe herë. Shifni çuna. Dy dhjeta. A? A doli, rëp? A doli nënë e motër? Shifni edhe herë tani. Shifni. Tani do ta bëj me tre veta, okej? Me tre veta. Loja, sikur është për shembull 4000 kanë lënë lek çunat, qia rëp. A kupton? Lek pa fund se ka njëri menin, drun mall, karin pirri, ai e vrap. I nda dhe herë. Pam, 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 pam. Dy dhjeta prap. Qia motrën pidh, qa doni? Doni dy asa. Qa t'ju doj kari? Hapet flopi. Pam, pam, fan. Karin pidh. 10 tjetër, na dhe dhjeta, tris. Qia motrën pidh. Qa t'ju them orë? Çu. Qa janë këto? Po ky qa kishte? As, karin pidh, avion. Marrim dhe këto të tjera, qa janë këto? Shifeni. O Noizo, shife o bisha, vi unë atje didhër, dallavere, qia motër. Shife Noizo, shife vllai, shife qa bëhet. Shife Noizo, shife. Apo shifni. Dy asa. A shifni qa lloj dealer, i dy asa. A? A besoni ajo rë? Tre vetë. Dy asa Noizo. Dy asa Noizo. Ama. Qa dallavera shiu jam bixhoz. Po kam pas lozun Texas, o bishe njerëzit se dishën qa është Texas. Në qoftë se doni më me shumë veta, për shembull, ta bëj edhe për 5 veta lojën. A doni për 5 veta, sheko i ke. Për 5. A doni për 5? A doni për 5, o bishe, kam lozun bixhoz. Ku është? Po i të bllokoj pak shtyne që po ma shënjë sa që si një. Shife. Urdho. 1, 2, 3, 4, tak, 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 5 veta. 2 asa prap, të dy të zi. A, qifsha motrën pas ka ik. Po mirë, një e solla. Mos ja shini rëp, një e solla rëp. A shef. Ose për shembull los 31. A e dini lohen 31, qa hile i kam pas bo atyne kur los sharëp. Shifet ja u tregoj. I bosha letrat kështu. I thosha atit pri. E pret ai. Për shembull, e prete dyshin. Okej? Edhe unë e mersha, i vesha, e pret ai, po nuk e shifte, po unë po ja u tregoj juve, për shembull është 4. E merrte e prit dhe unë e bosha këtu, tak, e shifsha. Edhe ja masha kështu letrën. Loshim 31, tak, tak, tak. Edhe ja u masha kështu me thoj. Për shembull shif. Shife si i jepsha pak kështu. Edhe nuk i jepsha 4, i jepsha asin. Ose këtë që ishte poshtë vetes. Pa. Edhe doja me ja futun me i dhënë 4, që shtote lega i përdhjeçe. Pup, i fusja 4. Edhe ja masha këtë. Ja çaja. Paf. Nuk i jepsha letrën që kishte, kur doja e jepsha, varet, a kupton? Po ça të thëmë për hile, kam qenë mreti i hileve. U qusha mreti i hileve. Rë. Më vdekshë, shive t'ja u bë edhe herë dy asa. Një sekund. Na. Kam pas po, Allah, po them kam qenë dy asat më na. Të dy sterë të zi do t'i jap. Urdhë, 5 veta në lojë. 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Okej, që u i ke dy asat. As i parë, as i dytë. Po me çupa tu, o t'jap, o vllaj, po t'jap ç'a doj trapi më burr. Po jo vetë.